Kuin youtubera, kuin gamera, mir sanat në Gamecast TV, unë jam Etsi, jam shtu, përdujt Xbox One. Me Arbrin, me Lisin edhe me Gogen. Qërën i këtu të përpunu koka për mbas nesër. Mu shqiti t'i ka. Gaga është u hec, president, qa përna pret tash komandant. Asi u hec, president. Atën i këtu tune, atën i këtu tune. Veç mos u shoni se të na duhet me prejni qinë vende. Prit lis. Kus mos shohet mërë qyri që ato bodalen aty jaq? Mos shohet mërë burë se jën... Tita, pita, tita. Mani, ej. Qere që jam të bo kjo jaq? Lebre lis. A dini me arë këtu ajo, ej, halo. Po, unë jam të arë, po këta dytë jën të u gjujt. Ma unë sh**, ej. Hadë e rrë dhe une, hadë një bre mos bënja i gare e... Mr. President, që e kive... ku e kiveshtë qëtë një i krejkë shtu rock, ku mu i mu veshtë edhe une rock, a duhet me shku dika? Dush mu këponë në si une. Aaaa... Hadë, udu një. Qëtu? Udu një qëtu. Bën e planin. Qëtu? Mas parti, ky katundari që karin atje... Pamajic, dhe... Pamajic, qëre qëfar katunari, po do me kry pun pamajic, ej. Et... Eja, po mi afut mi vish të une. Jasht... Su mu isha me nëzirë bo. Ej, ka orë primore po na mungon? A dhe të bojnë biznis. Tash po vi, tash po vi, qëre. Dhe shtja fus pak kok qëta, po mi afut kok, bat. Ku? Bon, bon. Ku jeni? Ju këshalut. Ku jeni, hajt. Te goga, mëre. Mranda në shpi? Gogë. Ate kena do pun me bojt jema, ate nisu një, hec. Vesh t'ja fus bre pak kuk? Ik lis, ik pëjdere. Ku qo ka të shkon që ashtu që krejt lag? Ha, shkoj. Nala. Nala, Mr. Presidenti. Ajt hyp në qëtë më tërme qingaj. Provoj pak. Unë e rik t'u në shpi e këqyri që sh... asy. Qka pojmë na? Ka arbre? Hate po shkojmë po krymë punë. A po vjenë me mu më në burë? A s'po bën dy veta qëta, ha? Jo, s'bën, kom punë diqka, luni, sërgjë. Hate, ti kryq aty, këqyrë. Mr. President, na po shkojmë. Në rogë jëmë qëtu. A ta ka qitë shajen, a ta ka qitë shajen ku me shku? Po, ma ka qitë, ma ka qitë. E sa duhet, sa parë une i marë për qëtë punë që jëmë t'u i bënë këtë sabab, burë. Që e këm prish gjumë. 15 milion. Jo, mërë. Shumë. Lisa, jem bas me e? Jo. Aspot n'grek jeri ma shumë, a? Jo, ve n'grejo në ty t'më rita. Apo, a? Vesh mësë më shty se... Mësë më del nuk dhe. Ku, unë në rrug t'em, jom? Që, po mësë më del. Po, vesh mësë tuj që t'rëtullova. Po, me motor. Fadam të shajze. Hitler. Hitler. Vdekja fashizmit, liri popullit. Kare s'kom lujt. Kare s'kom lujt në Xbox. Edhe me këta hajnat e mi të Xboxit, kare s'kom lujt. Gëto 5. Mr. Presidenti na japi punën me kry, a i shkoj u shtraj aty në shpe. Presidenti, po. A i u shku u shtraj? Ush? Gaga. Me fleta? Po dhe. E koni krevet aty në që dhom. Në zyrë aty, opa. Ha, që ka bëhet vloka njerën që ta turu të lu në deshje po bojnë që t'gëta, hej. Kur s'kom ditë se po bojnë të relisi, qëre, qëre. Hej, hej. Ha? Shra për të qodh me një rrët që ai... Po. Që e bicikl. Po qodh po shumë i fort e i, s'po këthet. Të i gra kjerit. Të i gra kallit. Au ra arbre dika që s'ka një jeta? Kapit. Mbrina aty. Për një bëja? Mbrina, po. I shpejt jemur, po. Që një të bo, a një të fleta, që a një të bo. Qërë Lisi, sa po pat në deshje. Sa po pat në deshje, Lisi. Me sytë e mi e posh. Do, oh! Puta! Që e pëse zbërë? Sa po diqë, Orbi? Shuni se...
Në këtë natë mirë, hona e re, tonë këto yje, dishë arbri. E hoj ku kësaj? Qana ka qitë krejt rrësëm rrësë mapit mërë burë. A ta qitë ka me shku në downtown Vinewood? Jo, ma qitë i tjetër ka, vla. Mos i kena pun damas mërë burë. Mu po mi qëtë ata armisë me shku. Mu së mdjeni vetë. Au, mu ka nafru tonë e. Jo, vallaj, s'po mu i se mu ka nafru pjata. Prit ta kryo në qëtata në shkojnë atë të tretë. Ajë co në mu isha mi u i këty në... Shështë të qëtë. Targets. Qo është kjo? You cannot pick. Po ma bënë s'mu i me marë prostitut kene i. Ma mërë se ka njerës të këshyrë. Po qështu po ma bënë mërë? Busin sa mërë edhe e mora busin. A duhet me mytë ashtë dikon me autobusa? Po, duhet me marë autobus me mëse me shkel njerin. Cilë njeri? Ne një për jarmishve? Dikon me shkel, cili nuk di une. A sa ne ka e me, zdi. A, po që ku të ko ka një target ashtu. Kuku! Qëfar alti e që ky me një mytë ka? Ej! A? Target ko ka me të kuqe, po jën të e njeki dhe ata tjerë. Po dashna me shishë, onë me prej këto. Ej... Ka është e target. Ishola është në bicikull, po në bicikull o valo. Ta shko me shkerë. Do në miro birë, thuj me në kry. Tja thuj për zdyti. Ndo këte e... Ha, a e rruka. Mo mërë më kirën. Ka, ka. E shkelja bac, e paljova njerin, me autobus. Mu, e shk me autobus, a? Bravo, bravo. Me... I shkon të bo jogging njeri. Ton jën të kry pun, është atë kur kush zënë me hi, frka me dikon tjetër. Probleme me hi, a? Qa po menon ju? Kohë edhe 7 km. Me autobus. Skadrët, ka dalë dalë, mbrim që tu. Nuk ngutem, autobusi... No ja, nafta pa pare, këtë pa pare. Qërë dita e re po vjen, gjepat e shprasta i kom, duhet mi marrë dhe para mi fitu në këtë saba. O, që ashtu? Po, po, a po ndalë me pinde një falë kafe, ose vdiqka? Na, shta, a pju pjet juve kafe, a shkojmë pulla, e di, të njoni aty në kanjon. Shet pulla. Ani, hajtë shkojmë. Pulla të zezake, shet. Që është pulla zezake, ikë mërë me që do. Me autobus si shofer, a, duhet me lëshu barkin. Apo njënë? Që, nga ti unë e mbrinë anë aty. Lesa ki kry krejt pun, të veç të pike asalit ki me shku. Po. Bine. Për 5 minuta i shala mu i me mbrinë. Me di limuzin jam. A limuzin ki mora? Po. Unë autobus ku me ditë që ka në përgaditet në basë që sajnë e mërë burë. Te me autobus që tu nuk mundesh, a? Pse? Pse hina malune. Qka? Hine ti? Prejtë se vëtë janë një pasajer për autobus. Aja, ja, s'kom kohë me pritë, bacë. Edhe diçka duhet me kryna. Ka një të shtyme. Po, vëlla, kishe bo mirë. Ku që në këtë rrugë, në rrugë, së herë e më hi. Ma është ashtë këthes, më së mjep... Kështë të shku, në lumë që tu. A mo kur dritohësht, ashtë pa që dritohën, a mo? Edhe 4 minuta, më s'kesh. E di ku duhet me që, a? Së po muj me mbrimëre. Ishala muj me mbrim e kohë, se deshtojmë. Ishala muj me kohë me mbrim. Ruj shtu, ruj, ruj, op, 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 lis mo! Mamore, ku qa kom pështu e? U kryt diqka. Po.
Kryte kë? Killas, u kry. Pritëm, pritëm ti në autobus. Hajde, u kry kjo. Kusht goga? Kry jo. Kusht gogat në jep parës të shkova? A, far autobusi. A, shti mirë. Kja ka rikat këtë kaltër të barë. Qa ku me? Prepare for the longest wheelie challenge. A, këto me motorë. Del pistut. Ku mërë del? Pse? Qa pa do me bua ty? Del edhe mërë një motorë. Pse me marë? Mu ma ka qitë në hartë motorat ku janë. Unë kom së muj me shku. Qërë anë e ku e ka motorë? Më fali! Matori, matori! A, që? Lisi po dënë me thuj rekord, a? Qërë, qërë? Oh, shit! Po dënë me thuj... Ule dika, po. Babes krejt okej, okay, veç unë e po pritoj! Qërë, qërë, kjo 200 metra. Sa? 294. A dajtë se tash? Qka tash? I kini lot durt. Ton. Ku, ku? Qo më dorë ki? Se? Aha, ku, ku, anë që tash e. Që zotnia shkoj në aeroport e qfar pisi, ja. E pas në bo 51 metra pa... Pa provu heq. Unë e ka me fit, kështu. A, dhe që të tu ka drejt. Me i dorë, me i dorë. Mos të nalim. Me i dorë, me një rotë. Po. Oh, shit! Më ka rukë një kerë. Jo, bre. I dyte, i dyte. Miro, miro, po mësohësh. A, far rrugë e drejtë qëto. Shpak se... Dhe rekord, bre. Kuuu. Pse mre e lëshoj? Eee. Edhe ishte 2 sekunda. What, no, no, okay. Ta se këm kap drejtë, ej. Tash muj mi a thuj vetit. World record. World record. A du me thuj. Jo. Piii. 7 sekunda po s'ka dert. Rekordin e ka mune. Edhe sa pare po mi jep që e theva që të rekord qëtu. 8000 dolar. Yes. Që ku i kum pas rrugën edhe ma drejt veç edhe pak t'isha hecej. Qire tash, masi, qaj u mundu masi e, u kry, aja kështu sa qështu. Qështu rrugë, ku e gjeta shtashe rrugë. Shok më mërmeni se ju ka përqyqë kjo video, mos rrënë me bo share, like, comment, edhe shijem video nash.